Do më thonë Fatlinda, po do me bo një challenge me Shqipsa nëse fitoj unë në loj, kena me marrë plest, prinducat e mi. Nëse fiton Fatlinda në loj, Kena me dojë në shpi në vit. home alone. Hajde. Nashta e marrëm plest e Fatlindës. Po, po, në është. Hajde, këto një. Hajde. A cilët kemi prejë se po më përzihet? Këta. Këto, tu, ty. Ti të mi tonë tu. Po. Hajde. E, mos, të bajmë me hile, Hajde. ishme me marrë. Me jetu vet, me jetu vet, me jetu vet. Mm. Me prind, me prind, me prind. Edhe një herë prit, prind, prind, prind. Po, këtë kem shumë, që ja, që drejt. Hajde. I am safe? Oh! I am safe. Me prind. Jo, bre. Pasha zotni, po oh, kam na fokë me se i du babën e nanën si sytë e bollit. Që kjo? Më shel një vesh. Me tu vet. A, unë ngu jo? Mhm. I am safe? Mhm. Okay. Safe? Safe. Mos i haka gjysë. I'm safe? Safe, po. Që kjo? Me tu vet. Pas na hongë ujë. I'm safe? Me prind. Për me. Po. A një të me, vesh. Mhm. Me tu vet. A që këtu O, me di që kur TikTok nuk kështu se s'ki me shti qëto. Lole, lole, lole. A po kënosh është mos me jetu me prindë Ai mirë? gore se veç lojë kanë se normal që i dojna. A kemi marrë prindë mirë? Normal. Metafora, po? Metafole, metafole.